Shikoni këtë protestues tjetër që tenton të heqë megafonin e policisë, e kakputur, me sa informacion kam, ndërkohë që përmes këtij megafoni policia e shtetit bën thirrje për të ruajtur rendin dhe qetësinë publike. Lidhemi edhe një herë me Klodiana Lalën në këtë moment e përmbajtur detaje të tjera. Klodi, përshëndetje. Kemi parë që është rivendosur kordoni policor në pjesën mballore të kryeministrisë i përforcuar apo siç ishte më herët? Klodi, më dëgjon? Kemi parë të rivendoset kordoni policor sërish në pjesën ballore të kryeministrisë. I përforcuar apo siç ishte më parë? Në numër e kam fjalën. Jo, në fakt është i njëjti kordon policia, janë forcat e rendi që janë vendosur gard përballë kryeministrisë duke shmangur në fakt edhe depërtimin e qytetarëve. Nuk janë të armatosur, sigurisht që vazhdojnë të jenë të pajisur vetëm me kundragaz, por ndërkohë në ambientet e brendshme të kryeministrisë vazhdojnë të jenë të dislokuara forcat e gardës Republikës, të cilët në momentin kur protestuesit tentuan për të shkatruar dyert e kryeministrisë dhe për depërtuar në ambientet e brendshme të godinës së qeverisë, sigurisht që kanë hedhur të normalizuar, kordoni është i vënë dhe është duke u monitoruar situatën nga forcat e policisë, por nga ana tjetër nuk ka një shtim të numrit të tyre apo armatosje nga ana e zyrtarëve të policisë apo personave të tjerë që uniformave blu që qëndrojnë aty. Sigurisht që ka efektiv të shumë të policisë edhe oficer të hetimit të krimit, të cilët sigurisht do të kryejnë veprime hetimore për gjithçka ka ndodhur dhe për të identifikuar një nga një të gjithë personat që kryejnë akte dhune dhe goditën dyert e kryeministrisë pra tentuan të shkatërronin, por në fakt nuk arritën të depërtonin në ambientet e brendshme. Ka patur 6 persona të plagosur ose më saktë lënduar për shkak të hedhjes së gazit lëndësielës, për shkak të problemeve që kanë patur me frymarrjen, por edhe me shëndetin e tyre, ato janë transportuar në spital dhe në këto momente nuk ka ndonjë shqetësim, të paktën në informacionet që disponon News 24, shqetësim të rënduar shëndetësor. Forcat e policisë në fakt gjatë gjithë kohës kanë thirrur dhe kanë bërë thirrje qytetarëve të jenë të distancuar nga aktet e dhunës, duke i paralajmëruar se në këtë mënyrë ata po kryejnë vepër penale dhe sigurisht mund të vijnë përpara përgjegjësisë. Qytetarët vijojnë të jenë në shesh. Partia Demokratike përmes burimeve të saj dhe zërave të saj ka thënë që do të vazhdojë protesta për një afat të pacaktuar, do të ketë rrëtim të kryeministrisë. Por sigurisht nuk ishin parashikuar ka shumë akte të dhunshme nga ana e qytetarëve, të cilët filluan të shkatronin të gjithë skelën e vendosur përpara derës kryesore të votimit të qeverisë, por ndërkohë edhe të shkatronin dyert e saj. Normalisht qytetarët vijojnë të jenë të palëvizur, nuk dihet ende dhe nuk ka ende një njoftim zyrtar se sa do të vijojnë të qëndrojnë në shesh, por gjithsesi fakti që ka patur një tentativë për të hyrë në ambientet e brendshme të kryeministrisë, tashmë policia ka marrë masa shtesë që do të thotë ka forca të reneja që janë të dislokuara dhe qëndrojnë në gatishmëri numër 1 në ambientet e mbrapshme të kryeministrisë, por gjithashtu garda e Republikës e shtuar në numër është në ambientet e brendshme të saj. Kjo është situata, nuk ka qytetar tashmë për momentin që po flasin, është vetëm policia ajo që bën thirrje që protestuesit të distancohen nga aktet e dhunës, në të kundërt do të përgjigjen përpara drejtësisë. Pola. Po, faleminderit Klodi, erpaseri e ndërprer nga zhurma e vuvuzelave, por kemi arritur të të dëgjojmë sakt. Faleminderit për informacionet e përsëllë në studio. Ndërkohë zoti Rama ka bërë një reagim në Instagram, ndërkohë këto janë pamjet live me dronë që na tregojnë pjesëmarrjen e protestuesve në protestën e opozitës së bashkuar. Në Instagram ndërkohë zoti Rama ka publikuar një foto ku thot: "Sot bashkëqeverisja me njerëzit në Vlorë dhe politika e dal boje në Tiranë dhe në këtë foto tregohet Vlora dhe boja sipas kryeministrit." Nuk e di nëse mund ta shohim.